Për shëndetje. Çdo temë e cila lidhet me shëndetin mbetet në fokus të shëndetësi, por këtë radhë ne kemi zgjedhur që të trajtojmë një temë e cila deri diku është gati e pa diskutuar deri më sot. Do të flasim pikërisht për atë që quhet kirurgia penine. Kur ne flasim për ndërhyrjet në regionin gjenital mashkullor, i referohemi më së shumti asaj që njihet cirkumcizion në gjuhën mjekësore, në gjuhën popullore mund të quhet rrethprerje synetliku, por ndërhyrjet që bëhen në këtë organ janë shumë më tepër se kaq. Pikërisht këtë do të diskutojmë në pjesën e parë të shëndetësi, më njëherë pasi të njohim të rejat më të fundit nga shkencat mjekësore. Në një përpjekje për të kuptuar se përse mishkonja tërhiqen veçanërisht nga disa njerëz, studiues nga Instituti John Hopkins kanë zbuluar se receptorët e specializuar në qelizat nervore të insekteve, që janë në gjendje të rregullojnë aftësinë e tyre për të zbuluar aromat veçanërisht mikprice në lëkurën e njerëzit. Transplantimi i qelizave staminale hematopoetike për trajtimin e kancerit të rënd të gjakut është ndërhyrja e vetme mjekësore që ka shëruar deri më tash 2 persona me HIV. Një grup ndërkombëtar mjekësh dhe studiuesish ka identifikuar një tjetër rast në të cilin infeksioni HIV është shëruar në të njëjtën mënyrë. Procesi i suksesshëm i shërimit të pacientit të tretë u monitorua për herë të parë në detaje virologjike të tij dhe imunologjike në një harë kohor që zgjati 10 vjet. Shkencëtarët në Universitetin e Virginias kanë zbuluar një kontribues të panjohur në rritjen e dëmshme të enëve të gjakut në sy. Kjo pritet të çojë në trajtime të reja për verbimin dhe degenerimin molekular dhe shkaqe të tjera të zakonshme të humbjes së shikimit. Zbulohet thembra e akilit të virusit të gripit, proteina ibuprofen, e cila mendohet të jetë kyçe, është zbuluar dhe preferohet të përdoret në trajtimet e ardhshme të gripit. Ekipi i studiuesve në Universitetin e Münster ka qenë në gjendje të prodhojë një hartë gjithpërfshirëse të llojeve të modifikimeve. Ilaçet shënjestrojnë enzimat dhe do të jenë elastike ndaj mutacioneve të shpejta në virus, duke ofruar kështu një potencial të madh për të ardhmen. Një ndërprerje për t'u kthyer në studio me bisedën e parë. Pra, sikurse e ndoqët nga inserti dhe sikurse ju bëm me dije në pjesën e partë të shëndetësi, ne do të flasim për kirurgjin penile. Unë kam kënaqësinë që të kem tëftuar në studio profesorin e asociuar, kirurgun pediatër, doktor Dritan Alushani. Doktor, për shëndetje. Për shëndetje. Mirë se erdhët. Faleminderit. Do të them, kur flasim për organet gjenitale, si femërore, si mashkullore, vazhdojnë të jenë në temat tabu. Madje, unë në këto momente, ju kërkoj ndjes para se t'u jap fjalën, do t'u kërkoj prindërve që të shoqërojnë fëmijët e tyre për të mos pasur diskutime apo kontroversitete. Pavarësisht se unë gjykoj që duhet nisur shumë herët njohja e anatomisë së organeve gjenitale, si femërore dhe mashkullore. Sigurisht, po. E njohim ne anatominë, çfarë përmban ajo pak a shumë, kur ne flasim për aparatin gjenital mashkullor? Atëherë, kur flasim për anatominë, personalisht unë mendoj që në fakt të mësohet shumë pak në përshkolla, duhet mësuar në fakt që herët, sepse sidomos fëmijët janë, dhe unë si pregatitje jam kirurg pediatër, urolog pediatër, sepse ne i bëjmë bashkë në Shqipëri të dyja, se të është dy lloj, se të është mini specialitete, duke qenë që jemi vend i vogël, por pra po thoshe që anatomia studiohet shumë pak dhe fëmijët janë shumë kurioz për anatominë, të dinë për veten, të dinë për fiziologjinë biles, kështu që do të ishte një gjë, unë them që është një gjë që mësohet shumë pak, mësohet shumë biologji, por mësohet shumë pak anatomi. Gjë që mund të fillohet biles nga anatomia, sepse fëmijët do ishin më të kurioz. Dhe ishte një gjë që do t'ju vlente, si thuash, që në hapat e tyre të parë të formimit dhe të kuptimit, si thuash, edhe të vetes, edhe se si të jenë të shëndetshëm dhe se si të mbajnë higjienën më mirë etj. Kështu që është e rëndësishme në fakt që anatomia sigurisht që të kuptohet dhe të dihet mirë. Dhe në fakt një fëmijë e fillon njohjen të rriturit pa diskutim që do ishte një gjë shumë e rëndësishme dhe shumë e domosdoshme. Po që sot në një farë mënyrë të rriturit si tush update-ohen, interneti në një farë mënyrë ka çdo gjë ka aty, biles në mjekët ti e di që problemin e kemi me ata që lexojnë shumë në internet, jo me ata që nuk lexojnë.
kur vin detet e mikun. Sepse dhe nuk din ta përzgjedhin informacionin. Por në fakt, fëmia e fillon njohjen e anatomisë së vet dhe pikërisht të zonës gjenitale që në muajt e parë të jetës. Pikërisht, ashtu është. Ka tendencën të preki veten e vet në këto zona, sepse është në proces njohje. Ashtu është, ashtu është. Kështu që në qofse edhe si thosh ky procesi i të mësuarit do ishte si thosh pak i drejtuar, qoftë në shkollë, po edhe prindrit duhet ta bëjnë në shtëpi, do ishte shumë më mirë, fëmijët do ishin si thosh më të njohur me trupin dhe do dinin si të kujdeseshin për veten. Dhe do ishin pak edhe këto tabut që ne edhe tabut edhe kuriozitetin e tepërt që ndonjëherë kanë pastaj. Edhe kuriozitetin e tepërt që mund të rezultojë dëmshëm. Çfarë ka anatomia në thelb, në organin gjinital maskullor, doktor? Atëherë anatomia e organit gjinital maskullor, me që jemi po flasim, është një anatomi e cila ka të bëjë si thosh me pjesën e jashtme të asaj që duket, po edhe me pjesën e brendshme të asaj që në fakt nuk duket. Konsiderohet si thosh organ gjinital maskullor, organit që kur bashkohet me fshikzën e urinës, pjesa që vazhdon pasaj si kanal urine dhe si trupa kavernoz, ato trupat që janë të përgjegjës për të mbushur me gjak, për të krijuar ereksionin e nevojshëm. Dhe pra dhe kjo pjesë që vazhdon të themi brënda pelvisit, që është një zonë dhe një anatomi, një region i trupit i cili praktikisht ka organe të rëndësishme, si që është themi një pjesë e vezikës urinare, një pjesë e zorrës trash dhe përveç kësaj edhe një pjesë e uretrës. Dhe si shtame dhe pjesa, por që njerëzit zakonisht kanë idenë që organi është vetëm ai që duket në pjesën e jashme, pjesa pra, themi kjo pjesa penile e jashme, e cila praktikisht është e dukshme. Kështu që edhe kjo kirurgji, e cila praktikisht ka të bëjë me kirurgjin penine, ose penile, në një farë mënyre është kirurgji e cila përfshin, si thua, të gjitha indet dhe të gjithë, si thua, elementet edhe indet anatomik të organit, që nga vezika dhe deri në majën e penisit. Edhe lëkura, e cila praktikisht është ajo që populli njef më shumë dhe që di dhe që kupton më shumë aty nga kirurgjia, si themi, penine, edhe që është gjëja edhe më e shpesh, në fakt. Ka ndryshime nga anatomia normale? Ka individ të cilët lindin me probleme në këtë strukturë anatomike të tyre? Po, është një nga organet e cila ka anomali të lindura më shumë se sa në base se organet të tjera. Praktikisht në kirurgjin pediatrike, po edhe në ju kërkojnë po edhe të rriturit. Dhe kemi një strukturë, kemi këtu po, edhe të rriturit, është praktikisht janë operacionet që ne bëjmë më shpesh në kirurgjin pediatrike. Gjithashtu dhe urologët kanë shumë punë, ka kirurgë të cilët, duke qenë që anomalit janë kaq të shpeshta, i dedikohen vetëm kirurgjisë peniene, sidomos në vendet e mëdhaja, ku ti ke shumë punë dhe praktikisht zgjedhin të merren vetëm me këtë lloj kirurgjie. Zakonisht janë kirurgë që vinë nga dega e urologjisë, pra nuk ekziston si mini specialitet më vete, por më në fund, duke qenë që ka njerëz cilët praktikisht punojnë shumë me organin maskullor në mënyrë të dedikuar, atëherë më në fund ata i dedikohen, themi vetëm kësaj lloj kirurgjie, sepse është një kirurgji e cila ka të bëjë me një lloj aftësie të veçantë, është kirurgji fine, është kirurgji që do të njohë shumë mirë anatominë edhe shtresat, të cilat praktikisht kanë nevojë për një lloj themi kujdesi të veçantë kur trajtohen, sepse ka të bëjë edhe me funksionin që për njerëzit dhe për burrat është i rëndësishëm, është thush funksioni i rëndësishëm në kuptimin e marrëdhënieve që krijohen me një partnere, me pjesën e vazhdimësisë që në një farë mënyrë krijon që njeriu e ka të rëndësishme vazhdimësinë për jetën e tjerë që është gjë kryesore në jetë për një marrëdhënie, për një njerëz dhe për një çift. Këto anomali, duke që në lindje, profesor, do të thonë, e shikon vetë prindi, shqetësohet edhe shkon tek mjeku, apo zbulohen në një vizitë rutin tek pediatri përgjithsisht? Atëherë, në shumicat e rasteve, kjo është gjë e mirë, është një anomali e dukshme. Duke qenë që edhe prindrit, si thosh, janë të kujdesshëm në kuptimin e, sidomos për organet gjinitale të kalamajt,
por që është një gjë e dukshme që zakonisht diagnostikohet qoftë nga prindrit, qoftë nga pediatrit dhe qoftë edhe nga neonati apo lind. Sigurisht ndonjëherë ka disa anomali që janë të vështira për tu diagnostikuar, kështu që vonohen në trajtim, por që në rastin e themi hipospadive, sepse këtu në këtë rast ne kemi një themi një vizualizim të një skeme si thosht të për hipospadit. Që janë hipospadit që ta spikon? Hipospadit atëherë janë kur njeriu lind me orificiumin urinar jo në maj, por në pjesën e përparme, ajo është më poshtë se sa duhet të jetë, jo në majt kokos, themi, por duhet të jetë në nivele të ndryshme të organit, të shaftit si thosh penil, dhe ndonjëherë aq poshtë saqë është aty midis testeve, midis në mes të skrotumit dhe ndonjëherë edhe më poshtë skrotumit. Sa më poshtë që të jetë hapja e orificiumit urinar, aq më vështirë është anomalia. Janë operacione që ndonjëherë kanë nevojë për shumë faza për tu operuar. Sigurisht që këto që janë të themi të trupit, të shaftit, edhe të kokës në janë më të leta dhe mund të zgjidhen ndonjëherë vetëm me një operacion. Por që është një operacion të themi gjithmonë shumë i rëndësishëm, që duhet kushtuar rëndësi shumë detajeve, shumë fin, sa që kirurgët është mirë dhe gjithmonë e operojmë duke përdorur binokul, zmadhus, në mënyrë që të jemi delikat edhe të respektojmë se tu është gjitha indet dhe gjitha shtresat që egzistojnë dhe që duhen riparuar në rastin e një hipospadie ose çfarë do lloj anomalie tjetër që ekziston në organin mashkullor. E keni dhe grafikisht demonstruar kjo është situata. Atë kjo është një hipospadi, themi, e normale, e zakonshme. Shumica hipospadive për fat janë në këtë nivel, sepse kjo është praktikisht, pra është operacioni sigurisht që është i madh, por është një operacion që zgjidhet dhe një anomali që zgjidhet me një ndërhyrje kirurgjikale. Dhe praktikisht duhet sqaruar që anomalia nuk është vetëm hapja se tush e orificiumit në atë nivelin aty ose më poshtë ose kudo që tjetër, por është sepse mungon në fakt pjata uretrale, pra nuk kemi ind për uretrën, nga ai nivel dhe deri në nivelin e kokës. Përveç kësaj, në fakt, aty mungon në fakt edhe pjesë e kokës, pjesa anteriore, pjesa ventrale ose pjesa e përparme. Si thuhet shqip, e kokës aty mungon, kështu që praktikisht kur bëhet ndërtimi, është rruga e daljes së urinës. Urdhra? Uretrën e kemi këtu, rrugën e daljes së urinës. Po, uretra aty okay, është... Okej, që t'jemi qartë për shikuesit. Po, uretra është ajo pjesa e cila praktikisht aty duket që del nga vezika, pjesa e kuqe që është midis. Praktikisht është kjo pjesa këtu. Po? Në se këtu është... Tu i kemi të gjitha situatat, edhe hapje në orificiumit në mes të organit, edhe diku nga fundi, si kur se ju nga thatë. Që pa, praktikisht është midis, është uretra, është kjo pjesa këtu, po ta shikoni është një pjesë shumë e vaskularizuar, e cile, sepse uretra ka një indë spongjoz në mes, e cile vazhdon duke e vaskularizuar të gjithë pjesën e uretrës. Dhe këtu është që në rast në hipospadis, kur mbaron themi uretra, pra ka ndaluar zhvillimin, të themi siç tham më poshtë, jo në majën e organit mashkullor, atëherë aty ndalon në fakt edhe furnizimi i asaj, dhe ky lëmshi, ky indi spongjoz, i cili praktikisht furnizon uretrën në gjithë gjatësinë. Edhe ju duhet të asini dhe atë, pra që ne duhet të ndërtojmë me një lloj indi i cili praktikisht kur ne e bëjmë, shpresojmë që ai të pastaj të furnizohet me gjakun, të cilin praktikisht e gjen pastaj te pjesa e distale dhe te pjesa e glancit. Kjo ishte rasti i hipospadive. Kjo ishte rasti i hipospadive. Dua që t'i rikthem asaj që unë e përmenda si më njohura në gjuhën popullore, që është rrethprerja apo cirkumcizio. Kultur më së shumti në vendet myslimane, hebrejnë gjithashtu, por që propagandohet shumë në vendet e zhvilluara për profilaksit që ka individi në ta atmen. Po, atër e rrëthprerje ka të bëjë vetëm me lëkurën. Lëkura është pjesa se tush distale, e cila mbulon edhe glancin, shpeshherë në shumicat e rasteve. Edhe lëkura ka anomalitë veta, edhe lëkura shpeshherë është e tepërt, shumë, ndonjëherë është e ngushtë,
dhe nuk arrin që të hapet. Kështu që praktikisht edhe rrethprerjet shpesh bëhen për shkak të nevojës që ka për të bërë. Nga ana tjetër, është si thosh një metodë e rëndësishme edhe për të bërë profilaksin e shumë smundjeve dhe ndonjëherë edhe smundjeve shumë të rëndësishme. Shoqata e kirurgëve pediatër botëror e ka tani të stabilizuar që është më mirë të bëhesh sesa të mos bëhesh. Pra, është më mirë ai synetliku që quajmë ne rëndom. Po, synetliku sesa të mos bësh fare, themi synet. Sigurisht ka ndonjë rast pastaj që vërtet lindin si thua me lëkur aq sa duhet, është të hapur, si thua dhe në këtë rast ne domethënë po janë raste të rralla në fakt, dhe ne i këshillojmë që të mos bëhen, po këto janë raste në fakt të rralla. Pse ka rëndësi që të bëhen? E para një herë, kanceri penisit është inexistent, dhe ata që janë bërë, janë cirkumcizuar. Tjetër është sida, e cila praktikisht në këto studimet që janë bërë në Afrikën subsahariane, praktikisht është vërejtur që ata që janë të cirkumcizuar e marin sidën më me vështirësi se sa ata që nuk janë cirkumcizuar. Infekcionet banale, që zakonisht këto janë në vitin e parë të jetës, dhe fakti që praktikisht nëse ti ke një lëkurë aq sa duhet dhe të zgjeruar mirë, praktikisht meshkujt kanë më kollaj që të kenë higjienë, themi, të përshtatshme, sesa ata që kanë lëkurë, themi, shumë të gjatë, dhe që duhet gjithmonë, domethënë, themi, ta ulin poshtë, ta ngrenë lart, ta ulin poshtë, ta ngrenë lart të tjerë. Them lëkurë aq sa duhet, sepse nga ana tjetër duhet kuptuar që rrethprerjet nuk duhet të bëhen siç bëhen ndonjëherë në Shqipëri po edhe në vendet e tjera që i bëjnë njerëz praktikisht që nuk janë të ose të berberi lagjes. Po jo, ndonjëherë edhe jo kirurgu i duhet, sepse duhet ditur që është hyrë në kurrikulum, si thua, të kirurgut pediatër, dakor? Dhe pra duhet të bërë si thua një rrethprerje, po duhet bërë një rrethprerje aq sa duhet. Lëkura duhet të ruajtur, është shumë e rëndësishme që të ruhet dhe të mos hiqet lëkur shumë siç bëhet zakonisht në këta që bëjnë rrethprerje kur nuk kanë se tush përgatitjen edhe asnjë uri të durës se si duhet bërë. Dakor? Dhe pra kjo është më e rëndësishme dhe kjo është më e dëmshme se sa ata që nuk bëhen fare. Pra bërja gabim është më dëmshme se sa ata që e lënë pa bërë. Në çfarë moshe rekomandohen, profesor? Moshat, gjitha operacionet në kirurgjinë pediatrike, të cilat praktikisht mund të bëhen në mënyrë të planifikuar, duhen bërë përpara moshës që fëmijët nuk mbajnë mend. Që është mosha, themi, 2 vjeç, 1 vjeç e gjysmë pak a shumë. Për çmangur traumën. Për çmangur traumat, themi, psikologjike. Pra është mirë që ata të mos e mbajnë mend një traumë që e psojnë, themi, në gjatë fëmijërisë tyre. Pas e mosha 2 deri në 6 është mosha ku praktikisht trut nuk e kanë formuar, nuk kanë bërë, nuk kanë arritur zhvillimin, themi, normal. E më falë, të plot të organit dhe në basë moshës 6 deri në 9 ose 10 është mosha pasaj prap e mirë që ti mund t'i marrësh fëmijët, t'ua shpjegosh, ata e kuptojnë, do njëherë edhe qajnë, po ama trauma nuk është e rëndësishme, se thush nuk lë gjurmë, në mënyrë që të krijoj, se thush të frikërat që praktikisht ne themi që lënë pasaj karaktere të dopta nga që... E kemi dhe grafikisht të paraqitur ndërkohë. Atëherë edhe këtu është pa praktikisht ka treguar se si mund të bëhet teknikën, dakor? Kemi hequr lëkurën së tepër. Kanë hequr shumë lëkurë. Kanë hequr shumë, kanë tepruar. Kanë tepruar, çiko që sidoqë tepura është një skemë e cila tregon. Duhet kemi dhe ne mën selektiv në internet. Ti konsultojmë më parë me ju. Epispadit. Atëherë, epispadit janë anomali që janë të ngjashme me hipospadit, por defekti është në anën dorsale, është në anën, pra në pjesën e prapë të organit. Nga sipër organit gjinitar. Është anomali më rrallë, në fakt se sa hipospadit, është edhe më e vështirë në kuptimin e trajtimit. Gjithmonë kur është më rrallë është edhe më e vështirë sepse njerëzit kanë nevojë që të kenë raste shumë edhe eksperiencë që të krijojnë si thosh ekspertizën e duhur. Por si do që ditë puna, është një anomali që ka teknikat e veta, që më në fund të zgjidhet, hynë gjithmonë në atë, varet gjithmonë edhe kjo nga rengji
i rëndësisë së hipospadisë, ato që janë distale janë më të lehta, ato që janë si thosh posteriore janë edhe proksimale janë më të vështira. Në rastet kur janë proksimale kanë edhe probleme me kontinencën urinare. Shpeshherë janë si thosh në atë kompleksin e anomalive ekstrofi epispadi, pra siç është e hapur uretra, uretra ndonjëherë vazhdon dhe hapet edhe me ekstrofi edhe me vezikën urinare, kështu që lindin edhe me ekstrofin të hapur dhe të nxjerrë si thosh, edhe gjithë pjesën e poshtme të pelvisit e kanë të pambyllur, në këtë rast është anomali shumë e rëndë, dakord? Kështu që është anomali në fakt shumë e rëndësishme edhe e themi e një rëndësi edhe një të ndonjëherë shumë të madhe. Për fat është e rrallë. I kemi sërish të skematizuara hipospadit, epispadit dhe hipospadia concorda, është atëherë hipospadia është variant tjetër? Është hipospadia është gjithmonë mund të shoqërohet edhe epispadia me cordi. Cordi është kur ti ke një përkullje të organit. Duke qenë që aty ngelet, si thosh, uretra ngelet, themi, e pazhvilluar pjesa distale, në nivelin ku praktikisht është hapur orificiumi uretral, indi është fibroz, sepse është i pazhvilluar dhe praktikisht krijon një lloj përkullje të tillë. Kjo quhet cordi. Në rastin e hipospadisë që se të zhvrima është në anëm dorsale, atëre kryohet të themi një kordi dorsale, pra një përkullje dorsale. Po këto... Gjithmonë, kur janë të rëndësishme, edhe këto duhen korrigjuar, bashkë me hipospadin, ose ndonjëherë ne i korrigjojmë dhe është më mirë të korrigjohen, themi, në moshën e pubertetit. Pra në fillim ti rregullon, themi, pjesën uretrale, sidomos kur janë shumë të rëndësishme kordite, kur janë pra të dhe në pubertet pastaj zgjidh themi pjesën e kurvaturës ose të kordisë ose të përkullive. Duaj që të kalojmë në një moment tjetër të ndërhyrjeve penile, të kirurgjisë penile. Sot estetika është bërë potente, ka marrë goxha pesh në mjeksi. Edhe organet gjenitale gjithashtu nuk kanë ngelur jashtë kësaj peshe. Zgjatja e organit gjenital maskullor, është një risi tashmë që ju e aplikoni, apo është bërë, janë tentuar dhe tashmë ne i kemi gjitha mjetet që ajo të jetë në perfekcion? Si e ka historinë? Atëherë në historinë, si thosh, e mjekësisë botërore, sigurisht që nuk është një kirurgji aq e re. Si thosh pjesa e kirurgjisë estetike si penile është kirurgji e cila praktikisht në një farë mënyrë ka tani mund të ketë një 50-60 vjet që ka filluar. Është bërë për nevojë edhe përpara, por që të bëhet si thosh vetëm për shkak themi estetik ose kozmetik ose për këto zgjatjet ose për drejtimet etj. Si thosh edhe kur nuk ka nevojë që të bëhen, sepse drejtim, sepse edhe kurvaturat kur janë themi të buta, edhe praktikisht nuk pengojnë funksionalitetin. Ndërhyjnë në funksionalitet, praktikisht nuk ka nevojë që të trajtohen. Por ka njerëz që zgjedhin situatë të puna nga ana estetike që të korrigjojnë etj. Pra kirurgjia, siç thamë, është një kirurgji e cila praktikisht edhe nëse nuk është bërë thjesht për shkaqe si thosh estetike, ka ekzistuar edhe përpara për shkaqe themi nga nevoja. Nga ana tjetër ka filluar që të jetë si thosh është tani edhe për shkaqe të cilët njerëzit zgjedhin, për shkak që të bëjnë zgjatje në rastet ashtu shpeshherë ndonjëherë bëjnë dhe shkurtime, dakord? Për sepse kanë raste kur kanë probleme me funksionin dhe zgjedhin si thosh ose zgjatje ose shkurtim. Është një kirurgji që bëhet praktikisht nga këta kirurgët që praktikisht i dedikohen, si themi, kirurgjisë penienë. Edhe ne këtu e bëjmë në Shqipëri, është këtu është mere, sigurisht, por që kemi filluar që ta bëjmë më shumë në themi në aktivitet privat sesa në sistemin publik. Tani un kam një pyetje që besoj e ka dhe kushdo që na dëgjon. Mirë shkurtimi. Okej, e kuptoj deri diku, po zgjatja si realizohet? Atëherë zgjatja realizohet duke meretind, çfarë përgjigje? Ajo nuk meretind, është një lloj trupat kavernoz dalin themi nga sistemi pelvik, ku bashkohen me kockat pubike, dhe kështu që shkohet pra aty ku praktikisht është baza
e organit, ku të dy trupat kavernos pra dalin dhe bashkojnë pasaj në një, dhe aty ka disa ligamentet cilat pritën dhe praktikisht duke i prerë ligamentet, ti arrin që të kesh një organ më të gjatë, dukje në fakt më të madhe, pra ke zgjat si thosh të pjesën si thosh të dukshme të organit. Të trupit. Ti nuk të organit, jo pjesën e padukshme që është brenda. Praktikisht trupat kavernoz ato janë, por ti i liron dhe praktikisht e zgjat dhe e sjell dhe e bën më të dukshëm përpara. Është një gjë që praktikisht arrihet një zgjatje të themi te ndonjëherë disa centimetra, që është jo pak e rëndësishme. Edhe për njerëz që ka rëndësi si thosh për ata në kuptimin psikologjik, po edhe ndonjëherë edhe praktik. Është i vështirë si intervent? Interventi nuk është shumë i vështirë. Sigurisht që këtë bësh ndonjëherë me pacient të vështirë në kuptimin që praktikisht ndonjëherë presin më shumë, ndonjëherë po si thosh presin edhe funksion ndonjëherë, s'ka lidhje me funksionin, fa ka lidhje vetëm me madhsinë, dakord? Por që praktikisht është një kirurgji që zgjatja është një kirurgji që është praktikisht një gjë e zgjidhur sot në kuptimin që bëhet si thosh themi relativisht lehtë dhe arrihet pra. Ka raste pse më të vështira të cilat praktikisht kur ka të lidhur dhe me funksionin, të cilat ata kanë në mosha themi të kaluara që ata kanë nevojë për proteza etj etj. Kjo pastaj është kirurgji më e vështirë dhe këtu pastaj këtë bësh si thosh me vërtet me sfida që është më vështirë ti realizosh. Kërkojnë më shumë dedikim. Profesor, koha kaloi shumë shpejt. Edhe vërtet duhet të diskutonim akoma më shumë. Unë shpresoj që t'u kemi në një episod tjetër të Shëndetësi. Faleminderit. Gjithmonë për kirurgjinë penile, sepse është vërtet e patrajtuar. Jo, të sqarojmë këtë një herë, pastaj sqarojmë edhe të tjera. Është e patrajtuar dhe ka interes të madh lidhur me të, pavarësisht se jo shumë të shprehur. Faleminderit që erdhët. Faleminderit ju. Faleminderit, kishim të ftuar profesorin e asociuar doktor Dritan Alushanin, kirurg pediatër, i cili, para se të ndahet, do na lërë, ju lutem, edhe tre këshillat tuaja për shëndetin. Na i shënoni aty që t'i kemi në recetën e ditës në Shëndetësi. Dakor. Faleminderit. Do t'kemi një ndërprerje për t'u kthyer sërish bashkë në Shëndetësi.